Hajde bëj, Osman. Zotri Xhaferi, a është aty, po më duhet diçka. Jo, valla nuk është. Po hajde mrena, se nuk vonohet. Jo, masi s'ka ka s'po hi. Qysh je ti, a je mirë me shnet? Po, tash ma mirë jam. Jam konë kogja smut. Amo smuva prej qasaj bukës që ja ke pas pru ti mishtrit. Ku pe din që ja kom pru bukën unë? Ti a ditë që e konë aty? Jo, valla jam konë, veç mrena. Amo, kur nuk mujta me morr vesh, çka ke puna e qasaj buke, bac Osman? S'kisha pas pse bre mal me fol. Veç me siguri i ka qit diçka ai mjeshtri. S'ka pas çka me qit, buke e pija këtu konë. Ai veç ma dha me hangër do bukë me djathë, se ke shunt. Ma e ke zemrën e mirë ai, a? Ta ka dhon bukën e vet me hongër ti. Jo valla do e ka nalë edhe për veti. Po nejse. S'po di qysh u ko bash taman puna. Po e kom pas ni njerë tu thonë baci Xhafer se gati e kam me gjetë kush e ka bo bukën qashtu. Ani kon e përmeni a dite? Jo, nuk tha kërkush, amo tha që gati e kam, edhe kur të gjoj une, e di une çka i baj. Po thua? Po valla, qashtu e kom ni. Nejse mal, nuk jam unë ai që ka bo keq. Po masi s'koka zotni Xhaferi, unë po shkoj pra.